Vazhdojnë taktizimet në lidhje me ligjin për përfaqësim të drejtë për punësim në sektorin publik, edhe pse me muaj po thuhet se ligji është gati, vetëm pritet që të prezantohet, dokumenti i njohur si balancues ende nuk është dorëzuar në qeveri dhe as nuk janë shpalosur detaje se çfarë do të përmbajë. Ditë më parë, zëvendës kryeministri Izzet Megjiti, por edhe kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari thanë se ligji është gati, por organet kompetente për ligjin nuk e pohojnë të njëjtën. Nga Ministri i Administratës thanë për televizionin shenja se grupet punuese janë në kuadër të sekretariatit të përgjithshëm të qeverisë dhe ato janë kompetent për afatet kohore. Ligji i ri duhet të jetë ligjërisht i qëndrueshëm, i cili nuk do të nënshtrohet procedimeve të mëtejshme në gjykatën kushtetuese. Zgjidhja duhet të jetë në përputhje me praktikat europiane dhe do t'i dorëzohet Komisionit të Venedikut për shqyrtim dhe mendim. Qëllimi kryesor i ligjit është të sigurojë qasje të barabartë në vendet e punës në sektorin publik për të gjithë qytetarët, bazuar në cilësinë, ekspertizën dhe nevojat e institucioneve. Ndërkaq nga qeveria nuk janë përgjigjur se kur do të jetë gati propozim ligji, por thanë se ai duhet të jetë cilësor dhe të sigurojë përfaqësim të drejtë dhe profesionalizim të sektorit publik. Me qëllim gjetjen e një zgjidhje më të mirë, është në rrjedhje sipër përgatitja e ligjit për përfaqësim të drejtë, i cili ka për qëllim të jetë në përputhje me Kushtetutën, për çka do të kërkojmë mendim paraprak nga Komisioni i Venedikut. Në përgatitjen e zgjidhjes ligjore, po punon një grup punues i cili përbëhet nga ekspertë dhe profesor. Sapo të ketë një zgjidhje cilësore, për të njëjtën do të informojmë në kohë opinionin. Gjykata kushtetuese në tetor të vitit të kaluar shfuqizoi disa dispozita të ligjit për përfaqësim të drejtë gjatë punësimeve në administratën shtetërore, pas disa iniciativave të dorëzuara për keqpërdorim të mekanizmit të balancuesit.